Ndaj kryeministrit Kurti? Unë mendoj që veç më të fortë e ka ba, zotin Kurti, sepse aja ty nuk tha absolutisht asgjë nga ajo që ka thonë realisht në publik. Kjo të regoj që është kryeministri edhe kur flet në telefon me një homolog, respektivisht me një koleg, një shok, është i kujdesshëm në gjuhën e tij. Unë ka marrë pjesë në jeta jam akademike, por edhe politike, më ka rastis me qenë shpesh në zyra kryetarësh e kryeministrash të shteteve, sidomos në Gjermani, të Hans Köhler në atë ku ka qenë president, tek zonja Merkel me këshilltarin kryesor për Ballkanin Perëndimor jam taku në delegacionet Kosovës, dhe unë i di se çka fliten për delegacione, fliten gjona edhe sena dhe matrona, domethënë gjona të cilat realisht nuk fliten as publik. Ajo telefonat, veç një diçka e ka pasur defekt, qysh zyra e kryeministrit me kaq nguti ka thonë që e ka lidh sepse ai nuk e thret direkt zotin Kurti, po thret zyrën, dhe zyra i thot zoti Kurti kemi telefonat, prandaj ka dikush. Ata njerëz i dash realisht me dhon përgjegjësi, por kur lexuam edhe kur pam që ju ka ndodhur edhe mbështetësve të tjerë, nuk e pash më shumë. Unë u shqetësova sepse çka ka dalë në publik që ka thonë, sepse ka mujt mi kushtuar edhe me karrierë zotit Kurti, sikur të kishte dalë diçka që nuk ban me dalë, sepse po them në bisedë miq ka dhe muhabete të cilat realisht nuk janë për publik. Sa i radhë nuk pa diçka që s'ka thonë. A nuk doli Kurti ashtu gossip? Shiko. Si duke bërë gossip me një që e përmend aty edhe orientimin seksual të Grenellit. Unë po pajtohem që muhabet miq, po jo muhabet me nivel të lartë. Nuk ishte as pak gjuhë diplomatike. A e kishte thirrë demesh për me uru për zgjedhje, normal se s'kishte diplomaci atë. Ti momentin që ai ishte të uru për bisedon me një figurë caktuar. Nivelit të lartë në mënyrë automatike duhet me pas qëndrimet të tua diplomatike në komunikim. Unë po pajtona se s'ka dalë asgjë përveç përtej atyre që i ka thonë gjatë fushatës edhe në medjave. Po gjuha ishte zero, gjuhë diplomatike dhe pjekuria diplomatike ishte zero. Prandaj një komunikim të tillë, një kryeministrit të Kosovës, qoftë zoti Kurti, kush do qoftë, nuk kisha pas qef me pa një komunikim të tillë, për shkak që nuk ka të bëj pra me një gazetar. Po ishte një kisha përshtypjen që edhe zoti Kurti kishte disa paqartësi nëse realisht po bisedon me atë që kishte sysinim, për shkak që edhe pyetjet e tij dhe reagimet e presidentit e themin thojca ishin shumë qesharake, u zgdash me kuptu qysh momentin e parë se s'po bëhet fjalë për një komunikim pra. Po të kishte nuhatje diplomatike, qysh në momentin e parë, unë besoj që zoti Kurti e kish kuptu. Nuk ishte nuhatje diplomatike, nuk ishte qendrim diplomatik, ndodhe ajo që ndodhi. E themi përsëri, nuk ka thonë diçka përtej asajna që i ka thonë edhe më herët, por nga aspekti diplomatik